Sami, por jetë për shatë gurë e zi. Familja jam e përbajt, metat të përsojnë. Këta ka parë zoti ma 7 vjetë me mërdes. Në me kalim 7 anik. O gëzu i ka tonë i tanë, smeti kush pa arë me më mëru. Lim njën e ti. Për ne ka ke një gëzime më një mrekulli. E rritë me e ma me kërëri këtë moshit që të një vjeqë. Së fatje e djeshit e i baba Zotit. Më ma djarë ishtë murë. Me të marrë. Ure kam marrë me shlojmi për djarin të më të ndaj më të këso për mes të ndër gjo, marru me kërëj. Gripi. A i këtho ma grip temperatur, po temperaturë e vazhdo të papushu. E shtru me këtu. Veç kur a thore ko të morë mërqi. Ko tri vatrat mërqi. A ty nuk e dhisht a jetën mo. Se prit që të mnulli i kja punë. Një pikullim e madhë, është një zërë e madhë, është shumë e madhë për ne. është 21 vjeqë. Veç më sti për e henonërë atinë, me fidhu jetën e ti si tonë dritë. Kjo ka bëj një shkullë për mekanikë. Kishtë e qje veç me opë gjonët e vita, veç me bo gjonët e vita, që me kenë vetë me punu vetë. Së pasaj gjo më halë të ne, po ujë ati pishtetë. Në këtë gjami e shqa ma halë këtë botë nuk ka shka. Ka shët u vujtë, ka shët shtretë, ka shët lullën, ka shët mërzitën, pika në shpirti. Ka temperaturë, ka lullje, nuk u shqehet mirë, është ishtë. Gjithë kusë është ishtu, të muri është shumë agresiv. Gjendja për këtësot për ditë, duhet operohet shumë shpejtë, të kundë rrezikohet jetë ati. Ne qëllë me analizët, në thonën veç kurimi Itali është, kurimi shkanë 51 jetë e si në ero, në skemë. Unë s'ka mundë si sonë veç mi rogje, punoj në fabrikë. Se buris mund punoj në unë prej kolonës. Nuk kena mundë si financiore me kry këtë operacion. Një babë që nuk kera i zoti me mërë, matë mirën për djarin e vetë. Këta ka shumë aromë. Frike me mama dhe veç mas me ikë. Ika gjithë që është jetë, është gjithë që për mu. Se këtë fëmikë, këtë dritë syshke. Nuk e du për jetën po atë. Shalën të një
madhe zot, lutjet tuaja janë më shtej madhe zot. Të ditë Ramazanit inshallah bëhet më e mira. Sa të kërkojmë ndihmë për gjithë huaj. Këtë ndihmojni madhe zot, më ndihmu. Të vërtetë djali. Shkarkojmë që ama tjetë, ma tjetë. Ashtu është dhe jetën e ti. I lutëm të anë shqiptarëve që të minimoj. Në këtë mojtë malë të Ramazanit. Dhe që me pëpështu.